Shprehet të tilla, pyetje. Si ditën e votimeve tim prejnë sfurqet, lidheni të marrin regjimit të dhunës dhe tre ditë dhe i vjen fundi, presidenti gati për të firmosur dekretin për mbrojtjen e Republikës Shqipëria e Shqiptare, vdekje tradhtare, një pik gjaku derdhet nesër për 10 pik loti mjerë ju, ndëshkoni pa mshin 25 prill, kush i bën presion për votën, këdo që ju tenton të blej votën, këdo që ju ka mashtruar, një vot po ju prek do bëtë do pritet një dorë apo shprehja të fusë në burg, këtë çfarë qëllimi kam patur duke konsideruar rolin e prezidentit si përfaqësues i unitetit të popullit, si organ superpartis moderues si tre pushteteve tjera. Përgjigje, kjo pyetje mund të jetë influencuar nga pasojat e propagandës toksike publike të partisë pushtet, e cila vijon pa më prerë sulmin ndaj krijut të shtetit. Metaforat, epitetet, alegoritë dhe figurat e tjera letrare do të ishin objekt interesant debati për gjuhëtarët dhe filologët, por jo për gjykatën kushtetuese. Por në funksion të respektit dhe transparencës me qytetarët shqiptarë, ju kujtoj se fushata 25 prill 2021 u tensionua në nivele ekstreme për shkak të aktorëve politik, duke kulmuar edhe me humbje jete, si ngjarja e Elbasanit, sulme të armatosura, si rasti i Kavajës, e 10 ngjarje të tjera deri në situata shumë të rënda provokative si ngjarjet e Fierit. Në situatë kaq të rëndë, e cila po përshkallëzohet dita ditës, ishte vetëm presidenti i Republikës, i cili mbajti qëndrime të vazhdueshme të njëpasnjëshme për të dekurajuar të përshkallëzim dhe strategji tensioni, si dhe për të dhënë në lëvizje institucionet që veproni sa më parë me qëllim kryesor parandalimin e pasojave apo të ngjarjeve të tjera të rënda. Edhe në provokimin e shëmtuar të Fierit, të nxitur nga veprimet e paligjshme e provokative të Bashkisë së Fierit dhe përfaqësuesve të mazhorancës, presidenti u kërkoi publikisht kandidatëve të forcës politike LSI të mos binin pre e provokimeve të partisë pushtet dhe ta tekalonin atë situatë me urtësi. Deklaratat dhe denoncimet publike dhe shkresore të presidentit Republikës kanë qenë plotësisht në proporcion të drejtë me situatën shumë të rëndë parazgjedhore dhe në funksion parandalimit të përshkallëzimit dhe daljes jashtë kontrollit të saj. Keq kuptimi i qëllimshëm apo edhe padashi qëndrimit të presidentit Republikës vjen nga zhvendosja e qëllimshme e termave të caktuar nga konteksti i plot i ngjarjes dhe i rrethanave. Në mënyrë të veçantë, ajo vjen nga katrimi i qëllimshëm i kushtores me kushtrimin. Mjafton të harrohet apo të hiqet një nëse dhe gjithçka ndryshon siç ndryshon nata me ditën. Termi sfurqet është përdorur për rastin e Fierit gjatë i konfliktit konkret, duke referuar një ngjarje që presidenti i Republikës dhe konflikti dikur e ka përjetuar personalisht në Libofsh të Fierit gjatë vitit 1994, kur policia dhe banditët u bën njësh për dhunuar zgjedhjet dhe kur gratë e Libofshës u detyruan të rëmbenin sfuqjet për të mbrojtur dinjitetin e tyre dhe të komunitetit ku jetonin. Presidenti i Republikës në këtë deklaratë i ka përmendur sfuqjet si mjete pune të banorëve të zonës. Është e pakuptueshme se pse duhet të shqetësojë mazhoranca për përmendjen e sfuqjeve, nëse vërtet ajo nuk synonte të prekte votat e qytetarëve ditën e zgjedhjeve. Kushdo që do të donte ta shikonte presidentin pasiv përpara një situate ku proceset zgjedhore përgjaken nga humbja jetës njerëzve, për shkak presionit partisë pushtet, por edhe mos veprimit institucione legjislatuese, do thotë që kërkon të shërbej pushtetit të dhunës dhe jo shtetit ku respektohen lirit dhe drejtat e qytetarëve. Kushdo që do donte ta shikonte presidentin e Republikës pasiv për para shpërdorimit parave publike nga ana e qeverisë për blerjen e votës dhe shantazhimin e qytetarëve në punësve të administratës për votën e tyre, do thotë që është pro instalimit të diktaturës një partiake dhe varrosjes de facto të pluralizmit politik në Shqipëri. Kushdo që do donte ta shikonte presidentin e Republikës pasiv për para kësaj situate, dëshiron që të legitimohet cënimi dhe asgjësimi drejtës kushtetuese për të zgjedhur dhe për të zgjedhur bazë për ndërtimin e shtetit demokratik, themeli i cilit është vetëm vota e lirë e barabartë dhe pandikuar. Aq më tepër kur vendi futet në udhkryqje tepër të rrezikshme për të tashme dhe të ardhme e tij. Shembujt nuk mungojnë. Është i njohur edhe këtu reagimi i presidentit rumun, Zoti Johannes, dhe një vendi antar të NATO-s dhe vendi antar të BE-s prekohësh. Presidenti Johannes ju bashkua proteste së qindra mijëra qytetarëve rumun që protestonin vetëm për një ligj që lidhej me konfliktin e interesit. Dhe ai deklaroi publikisht përpara protestuesve se veprimi i qeverisë ishte fillimi i një grushti shteti që duhej ndalur. E mbajnë mend
qytetar shqiptar, besoj se sa ligje si ai, për cilin protestoi presidenti Rumanisë, miratoheshin çdo seancë, në kuvendin ton një partiak, si pas listës edhe 56 ligjeve që a kemi vënë dispozicion gjykatës të cilat i ka kthyer presidenti i Republikës. Ky presion publik në atë kohë detyroi qeverinë rumune të kohës të rishte ligjin dhe askush nuk guxoi të akuzonte presidentin atje apo të hetonte për këtë gjoja shkelje. Ky rast demonstroi se ku interesi publik vjet në rrezik, çdo reagim i fortë i presidentit është një garanci, është një mundësi dhe një shpresë për mbrojtjen e unitetit të shtetit dhe garantimin e interesave të qytetarëve të vendit. Ndërkohë që në Shqipëri, presidenti i Republikës është përballë me situatë shumë herë më të rëndë se sa atje, sepse surmohet drejt për drejt kushtetuta,